که الی بیان اون کام بلر یه لیبرت میتروش کته لیلیت نکم کوی توهت میر تیتولی پم دوکت آگو یا کوپی اوسف شاتی ایم چه پیراکین اده وایت ته لیبراری نک کیش الیک ده ایشته پاس لوفتس دیگه توار فریش ده یه تم سا بلکه کاش لیک داری پاک لیک پنه ندوکه شون پومه مال یه تشون سا می فاسوله فیل و یه زاد سیل سا چیل فاسوله سان این تورب تا یاب کت از اون مرادیت کیل فاسوله نه من کلاسی از اش پوراتی ده بلیم می فاسوله لیبری نکت Mitrušit. Ne, vás ublí. Tetori ka qenë dhe është ndoshta muaj më i bukur, më i qetë dhe më i begat i njerëzve që jetën e tyre e kanë të lidhur me tokën dhe natyrën. Pas një vape raskapitse të verës që kalon, pas një pune pa orar fushave me grur, nisër e thekër, pas mbledhjes së rrushit e kumbullave, ambarët ku më shumë, ku më pak mbushen me bereqet e zajre për dimër, ndërsa në oborët e shtëpive mbuluar nga hije e gjetheve që fillojnë të ndërojnë të gjelbërin e tyre me ngjyra më të ndezura, fillon të zjej rakia e parë. Në këtë stil, zakonisht, për gatitin e bëhen më së shumti dasmat në fshatra tonë. Por në mesin e tetorit të vitit 1931 në Menkulas, në shtëpin e agollëve, kishte edhe një gëzim tjetër. Kishte lindur një djalë. Pas të drita i që i vuri emrin djalit të porsalindur, besoj se as në paradhomën e trurit të vogël të kumbarit të tij, as që i shkoj në mendje se dritëroi, do të bënte kaq shumë dritë për të tjerët me një kalem me bllok të vogël në dorë. Kjo dritë nisi të dukej kur filloi të vjershëroi atë që kishte parë në Menkulas dhe rrethinat e tij. Unë librin e parë që kam lexuar në Devoll ishte Natyra. Malet, lumi, shtëpitë, pemët, kur qelin dhe fluturonin fluturat, kur vinte vjeshta fletët e qershive bëheshin të kuqe, baktit që kalonin, dhentë, kuajt, njerëzit, tymi që dilte nga oxhakët, veçanërisht kur mbulon të dëbora, ata dukshin më mirë të tymi, se ditë edhe nga larkë duke si i kaltër të tymi i që dilte. Natyra, që është një libër i madh, lexoj pasyze, po edhe shkruaj pasyze. Sepse unë shkruanja në këtë natyrë, leronja arën që bënja brazët. Pasi mbaroi filloren dhe unike në Bilisht, babari Zajt ja donte shpirti që i biri të vazhdonte studimet edhe në gjimnaz.
duke qenë se në Korçë asa kohë nuk ishte konvikt, Arizaj dhe nën Xhexheja u detyruan të dërgojnë djalin largë, deri në Gjirokastër. Po pikërisht këtu, fati i dha një dorë të mirë. Aty kishte shkuar dhe një shkodran i shkolluar. Ai ishte poeti Vehbi Bala, profesori i letërsisë. Pas më shumë se 60 vitesh, dy shokët e vjetër, antarët më të shquar të akademisë së parë të profesor Vehbi Balës, kur takohen, nuk mund të mos kujtojnë vitet që kaluan së bashku në Gjirokastër. Të flasin për profesorët e bashkënzënësit e tyre. E ka shkruar në... Për i letroni, mos e shkruja, e i letroni? Jo, e ka shkruar në... Rëmi. Po kjo është e vërtet. Dhe gjithë të shkoqe me ajë kështë një kështë të marë. Kështë të taqë. Edhe... Po taqë ke kezi. Saralam ke kezi. Jo, po të përdoj ishe në vitin e... Nuk ishe në një... Në më lakë. Unë isha në klatë. Po saqe, këti saqe, po qishë. I thoshim me zrëngu. Së të në të bërë. Vangjel Kosaqe. Vangjel Kosaqe. E. Edhe... Ismaili, kujton këtë. Kë... Po, këtë, më mërës, më mërës të mundë. Qeli Manushaqja, zbera me shëndet, të morat të vogël 13 vjetë. Për asë njës me i dova, për ty merdi keqë, Qeli Manushaqja, zbera me shëndet. Po, vjersa e parë që ishte më... Mështu kur isha në shkollë unike. Që në Bilisht, unë... Kur vajta vullnetar në... Tharjen e Knetës Malikit. I ri fare sa isha 15-16. Atje mu... Shkrep që të bëj me vrullin e rinisë, që të shkruaj një vjershë vullnetari e kurodhës. Dhe me guximin tim prej adolescentje dhe pak budalaj, e dërgova në gazetën Zeri i Rinisë. Dhe pa pritur ajo u botua. U botua dhe e muarëm në Bilisht, që vinë të gazeta se shpërndashin. Ata mësusit e mi që e muarë, thanë ja, filluan të recitojnë atje dhe në sitë studentët. Në fshatë e kishë marë edhe i matë këtë gazetë. A ju e kishë prerë, e kishë vënë në kutinë e duhanit. Edhe shkonte në përfshatë dhe i thosh ja, djali im është bërë poet, së ka shkruar këtë vjersh. E lezonin ata. Po, si naimi, thoshin, sa për të bërë shaka, sa për të vërtet, sa për kësho. I mati, thosh, po, thot, po. Ky nga naimi ndryshon si Tirana me një lagje të Menkulasit. Maturanti Agolli e kishte ndarë mendjen. Donte të studionte për agronomi. Po të tjerët menduan se djaloshi poet do të ishte më mirë të studionte gazetari. Dhe këtu krijuaj një grup, një si rreth letrar, e quajnë, ku ishin mbledhur si Ismail Kadareja, Agim Shehu, Gaqoveshi, Bardhul Gjama, edhe kryetari i kësaj që ajo kujdestari që ishte mbi ne, ishte Vehbi Bala, mësus i letërsisë dhe i gjuhës. Dhe ajo këtë rreth letrar e quante akademi, dhe
Në atë kohë, binte në sy, si i tillë, me gjithë se miri nga të tjerë, nga ne. Ismail Kadareja, për tanë më shumë, që a i gërmonte shumë në për libra. Edhe jam i bindur që në atë rreth letrar që kishim ne, të i pari që ka lexuar Shakespeare-in për kthimet e mrekullueshme të Fanolit, ishte Ismaili. Për dritërojnë, do të kenë qenë emocionet të forta të kalonte nga Gjirokastra, në qytetin që shumë kushe klasifikon ndër 10 qytetet më të bukura të botës, në Shën Peterburg. Të shkosh atje jo si turist, por si student, që për 5 vjet të shikoje dhe zbuloje ato që nuk mund t'i imaginosh, është padyshim një fat edhe privilegj i rrallë. Kur ardhëm në Moskë në vjeshtën e 1952, 50 vjet e ca përpara, u grumbulluam gjithë studentët këtu në Universitetin Lomonosov. Ardhëm si që ishim të varfër, me valiqe prej druri, që ishi si sëndyqit e hershëm të gjyshërve dhe sërgjyshërve tanë. Aqë sa me zi i nëzirin makinat brënda bagajit. Mua më caktoj komisioni të shkoja në Universitetin e Sankt Peterburgu. Atë ishim një grup miter dhe shok. Një pjesë atë u caktua fakultetin filologjik në Leningrad dhe një pjesë tjetër në histori, në ekonomi edhe në vendet tjera. Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если б знали вы... Sigurisht, nuk mjafton vetëm gramatika për ta mësuar gjuhën shqipe, ose të themë mirë për ta kuptuar dhe mentalitetin e shqiptarëve, e përfaqësuesve të atij vendit ku punoj unë. Këtu në shumë aspekte mua më ka ndihmuar dhe literatura. Faktikisht kemi pasur shumë pak mësime të literaturës shqiptare, por gjithsesi mund t'ju them që personaliteti i drejtëros Agolli njihet shumë në Rusi, jo vetëm në përqarqet albanologëve dhe atyre që mësojnë shqipen, po edhe më gjërë, sepse me sa e dini dhe ju, një vepër të Agollit dhe pikërisht shkëlqimi dhe rënje shokut Zylo është përkthyer edhe në rusisht. I kishin të gruja, me gjithë djalin 7 vjeç. Dhe unë kur jam njohur dhe jemi martuar, sigurisht kam pasë vështirësi që të bashkohesha me dritërojnë. Më kujtohet që bërë një letër Timeti, jam lidhë me dritëror Agollin. Edhe kur e lexoj këtë, erdhi nga Shkodra. Ai ishte rrobaqeps, njëri i thjesht, si do marrësh ta. Një burrë të martuar, ti vajzë e re, edhe të martohesh me të. I thash, unë e dua, i thash unë. Tha, më mirë marrë, thaj një zanaqi, se nga zanaqi unë nuk pëson, tha. A i punon, bënd, tha, dhe është më ndrysh se sa një, me politik, aq më shumë edhe gazetar, tha. Jeta poezisë në përgjithësi i jep vlagë. Ajo nuk e le që të thahet poezia. Pa jetën, poezia kthehet në një fjalikryq, kthehet në një rebus. Emërimi i dritërojt në organin më të rëndësishëm të kohës zëri popullit ishte një lajm i mirë. Gazetari të ri që deri atëherë kishte bërë emër vetëm si poet, i vinin për shtatë udhëtimet e vazhdueshme kryqe të rrethorë Shqipërisë, ku kishte mundësi të njihte njerëz dhe krahinat e larta. Dhe krahas reportazheve që ishin të ndryshme, nga stampat e ngurta që botoheshin atë kohë, në bloqet e shënimeve që mbante kudo me vete, por avizoheshin tregimet
dhe novelet e ardhshme të Dritrojit. Botimi i vëllimit me tregime Zhurma e Errërave të Dikurshme në vitin 1964 u pasua nga histori të çuditshme që ja vlen të kujtohen edhe sot. Pas botimit të parë, ai u tërhoq nga libraritë. Më vonë, në zyrat e shtypit të Komitetit Qendror, pas shumë debatesh, edhe pse i kritikuar për nxirjet e realitetit të jetës së atëhershme socialiste dhe për deheroizim të luftës partizane, me shumë heqje dhe zëvendësime me tregime të tjera, libri qarkulloi dhe mbase pikërisht se u kritikua, pati më shumë lexues kurreshtar. Isha mësuese e re, 23-24 vjeçë. Nxënësit e mi ishin 18 vjeçar. Ishte mentor Petrella, Tritan Shehu, to që ishin 18 vjeçar. Kastriot Islami. To edhe unë kur flisja me to unë skuqesh akoma. Qisha. Edhe i thash drejtorit, si ti them të shumë, qa vrejtje është ti bërë. E drejtorit më tha, thuj që burim ka bërë këto gabime për deheroizimin e këtyre personajëve që ka bërë gabim. Në këto momentet vështira, Kadareja i qëndron pranë kolegut të ti. 20 vjetë më vonë, pra në vitin 2005, shtëpia botuese Onufri e hedhë përsëri në treg Zhurmën e Errërave të Dikurshme. Botimin luksos këtë herë e shoqërojnë disa shënime të Kadares për raportet e vjetra dhe të reja me Agollin, dhe këto shënime mbyllen me frazën: në atë kohë, ai botoi librin e tij më të mirë, një ndër më të mirët e kohës. Vepra e parë e tij, ndaluar dhe hequr nga qarkullimi deri në një pikë që autorit duhet i kërkohej që ta harronte fare se ekzistonte, është një prej vëllimeve më të mira me tregime të 50 vjetëve me radhë, Zhurma e Errërave të Dikurshme. Është një vëllim ku nuk ka personazhe tipik, ka personazhe atipik, ose po të përdorim një shprehje të drejtorit Agollit vet, ka njerëz të krisur, njerëz siç i ofron jeta, njerëz pak a shumë të pakdhendur, të palatuar, të palëmuar, si që kërkon dhe letësia realizm socialist. Dhe ka qenë një menquri e madhe autorit, po dhe e miqve të tire gjizor, që disa prej atyre të regimeve në vitet 70 u rinjallën dhe shpëtuan nga arresta duke u rikthyer në formën e jetës kinematografike. Paka shumë të njëtin fat ka pasur shkëllqimi dhe rënja shokut. Zylo, një prej veprave më antiburokratike, ndoshta jo vetëm në letërsinë shqipe, po edhe në një rrafsh në gjithë Evropën e Lindjes, një vepër që është çmuar në shkallë ndërkombëtare. Edhe këtu ka pas një far finok lëku prej autorit për ta shpëtuar veprën dhejnë atë masë që ka shpëtuar. Është nisur si një fejton, është vazhduar si një tregim, mëtej si një tregim i gjatë, pastaj si një novel, dhe kur është mbyllur, i kishte përmbushur për masat për qenë një roman, megjithëse nuk është një roman i mbaruar, dhe sikur se e dini, në vitet që erdhën më pas, ai e ka plotësuar me kapitujt e munguar të kësaj vepre. Por nuk ka ndodhur e njëta gjë me Balladë për një grua, për shembull. Një dramë e cila është shfaqur një ose dy herë në Fier, një ose dy herë në Akademinë e Arteve, në Institutin e Lartë të Arteve, dhe pastaj është dukur përgjithnjë. Madje është dukur dhe teksti. Tani së fundmi jemi në gjurmë të tekstit të regjisorit, si e ka paraqitur regjisori për trupën që kishte zgjedhur për Akademinë e Arteve. As autori vetë nuk e ka këtë dramë. Është dukur si tekst në gjitha vendet ku mund të gjendet. Ju pëlqen poezia? Shumë. Kush të pëlqen më tepër nga poetët? Po, më shumë pëlqen Dritro Agollit, timin kam dëshirë edhe ta recitoj. Ne jemi të pagju. Dritroi vjen në krye të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë në momentet më të rënda për letërsinë dhe artet. Krahas kujdesit për talentet e reja, për krahje së artistëve për kushte më të mira pune dhe jetese, për leje krijuese afatgjata për njerëzit e artit, ky kryetar artist her pas here në raportet plenare është detyruar të kritikoj edhe kolegët e tij. Nuk ishte e lehtë për të, dhe ishte më e rëndë për ata që kritikoheshin, në pritje të pasojave që mund të vinin nga këto kritika.
por më mirë se kushdo këtë, e sqaron kolegu dhe shoku i tij më shpesh i kritikuar, Kadareja. Unë kam dhënë një intervistë shumë të rëndësishme, ndoshta e ke lexuar, ndoshta jo, e ka botuar Bujari tek. Tek specialisti më i madh për botën komuniste, Stefan Kurtua, e ke parë? Po. Dhe ai më ka bërë një pyetje. Zoti Kadareja thot, kemi pas kontradikta me drejtori Agollin, kryetarin e lidhjes shkencore, dhe vëre në intervistën tuaj që juve jeni i butë me të. Pse nuk është? E shpjegoj pse. Unë kemi qenë shok të vjetër, edhe ajo ka mbetur gjithmonë, gjithmonë. Kryesoria është ajo dhe kryesoria ne jemi shkrimtarë të dy. Po. Dhe i shpjegoj një detaj, një hollësi. Po. I them, edhe kur kemi pasur, ka pas gjendja të acaruar në Shqipëri, më kujtohet një herë Agolli i ka thënë, ti me shoqja në shkallë Elenës. I ka thënë ndërgjishni, i ka thënë, dëgjoj ti Elena. Në ka njëri që e do më shumë burin, thënë, jam unë. Dhe unë për çuditëm e besova. Dhe, tani aji, Stefan Kurtua. Dhe unë e besoj, tha aji. Shko se interesant. Një i huaj. Stefan Kurtua është 70 vjeqë, është me përvojit mave. Kjo ishtë thelbi mua betit. Kjo intervjist është botuar kudo. Midis shkrimtarëve, në Shqipëri zakoni keq kujtojnë vetëm të këqija. Të këqija gjen kudo në jetën e njerëzit. Episodet të këqija keni qenë acarime, jo, kështu që s'do ti kujtosh. Ne ato kujtojmë. Ne nuk kujtojmë të mirat dhe këtu është përparimi një kombi kur i mirë ose i mbrapsht. Rruga e mbrapsht është kujton vetëm të ligat, rruga e mbarë është kur përpiqet ti më njanoj ato, e të kujtoj të mira. Të mira dhe nuk i duham të kujtoj. Kjo është historia. Ne jemi shkrimtar, ne jemi për tjetër gjë kemë ndarë në këtë botë. Unë mendoj që po më spate kundërshtim, nuk mund të duash tjetër. Pa kundërshtim nuk ka lindur shkenca. Fare. As letërsia. Po të ishin të gjithë shkrimtarët, dakord, të gjithë, asnjë shkrimtar nuk do kishë në botë. U kthye dritëroi pas gati 40 vjetësh aty ku kishte lënë veç dashurive e kujtimeve edhe djalin e tij. Të duhej një film tjetër për të treguar historinë e martesës së parë të dritërorit me një vajzë ruse. Ariana Gollit ju desh të rritej larg babait të tij. Vetëm pas më shumë se 30 vjetëve, baba e birë takohen përmalëshëm. E që të kujtojnë më parë. Jetuam në një kohë absurde, ku babai nuk mund të shikonte djalin, motra vllajin. Fatmirësisht, ato kohë i kemi lënë pas. Shtëpia e Agollëve në rrugën e Tiprës ka pritur e përcjell miq nga të katëra anët e Shqipërisë, por sot ka ardhur për vizitë vajza e madhe e shtëpisë, Elona. Ajde, burri fart. Ajde, të kam si edhe një shishe verë të apish me sa dijen sot. Edhe një libër të një atë dashësi, një patriotit madhë. Do nga bësh një kafe me sa dijen. Ju bëj kafe? Po, bëj. Qërë bën një ati? I që pa bësh me të përgjithshmet. U gëzohet? U gëzohem, u trishtuam. Bashk. Të tëra. Se këshu ke thënë ti që jeta është gëzim, trishtim, humbje, fitore. Po, ato jam. Po si janë ato s'ka jetë. Po ti mirë më dukesh, mashallah, si plumb. Po, plumb.
Lumbi i shkruar, Bil. Lumbi i shkruar. Si thot në një frash. Po vjen si për lumbi i shkruar të shpëtoj më më dhen. Po. Për së këtë nërben. Mirë këmë bërë. I ka bu dhe djemët. Ja dhe t'ilona. E a gëzuar. A e gëzuar. A e gëzuar, sa dhja. A e gëzuar. Njeri u vetëm, kur vetë 80 vjetë, vetëm fjallet më nga dalësohen. Bile kur gasë, këtu para jush. Do një herë, më vetë më ndje, t'ja themi një herë një shkenke, dhe voli që, po, duhet këtë do një herë që të më mbajë. Natyrisht ne në fillim këtu në gjatë viteve 70 dritërojnë e njihnim përmes, sidomos përmes romanit Shkëlqimi dhe rënje Shudzylo. Dhe kjo na në fillim na bëri përshtypje dhe pak a shumë na hutoi si është e mundur që në Shqipëri në ato kushte të një letërsie të cenzuruar të lindi një roman i tillë që mua për vete po edhe të tjerëve na përkujtonte shkrimtarin e madh Shvejkun e ushtarët e tij një habi ishte për ne si është e mundur që në atë letërsi të lindi një kryevepër e tillë dhe besoj që si e tillë do të vazhdojë të mbetet Më ndosë si kur sjetoj në vëndin tim, po në një vend të huaj dhe të largët, në një qytet me buba dhe me minjë, mes mureve të rjepur dhe të lagët. Quditem pse kështu më duket shpesh, kur s'ka njeri shtëpia kur jam vetëm, kur shiu në dimër fluska ngre në shesh, dhe mua fluska, fluska, ma bën jetën. Më ngjan si kur dhe shtrehet derdhin helm, helmohemi çdo qast me njëri tjetrin, se di nga vjen ky helm, e s'kam shtë them, veç sho se roba tona helm në rjedhin. Ky vend më duket do helmohet krejt, nga helmi rjedhur vrimash në themelet, Pastaj do tundet toka në tarmet, dhe djalli madh do qeshet dhe zgërdheshet. Dhe kur rreth meje ka me 10 njerëz, kjo më lëndon dhe shpirtin më gërvisht, më bën të qaj si nxenës prapaders, prapaders. Në fillim të 90-ave, u zhvillua një fushatë e paparë, jashtëzakonisht e egër, ndaj dritëroa gollit. Vetëm një format i dritëroa gollit mund të përbalonte atë sulmë, atë egërsi të paparë, kështu që mua më habiste, që ishin kolegët ti disa, ishin shkrimtarë të cilë të kishte përkrahur dhe unë e dinja, i njihnja këta personaj. Ishte një urejtje e tërbuar e do të thosha e pa talentëve, si kur kërkonin alibi që su bën shkrimtar të mbëdhen që u ka penguar dritëroje. Kjo ishte një fazë, si të thuash,
në të cilën dhe gjatë së cilës dritëroi, krijoi kryeveprat e vet. Pikrisht në këto vite ai botoi poezitë Pellegrini i vonuar dhe triptikun që vazhdoi më andej dhe që ai vet e emërtoi si një këngë të kënduar në tri kohë, duke u shtrirë në pjesën më të madhe të viteve 90. Dhe do të thosha që kjo është periudha e pjekurisë poetike të dritërojt që arriti kulmet e veta dhe të poezisë shqipe. Po, unë do të thosha që nuk janë një dhe dy apo tre që bëjnë një kulturë apo bëjnë një letërsi, po janë më shumë. Ju kini parë malet dhe që veshur, dhe që në mes të këtyre maleve, fjallë vjen mali tha, atje nuk mund të ketë një pemën, në më vetë nuk mund të jetë një, sepse po të ishte vetëm një shkrimtar, apo një artist, një kinematograf, apo një tjetër. E ushqenim, ushqimet më të mira i jepnim dhe pil bëjti, shkruaj. Bukuria ishtë kur ka, kur është pil. Një pem, një është me lartër, një pishë me lartër, një prethë me lartër, një tjetër është me ullët, po pylli si të ndot pa të tjertë. Edhe këtu të kjo që thamë, dhe shkrimtarët nuk është një e dy, oke. Nga këta sem të tanë, të brezit, oke, në më prifën. Dhimi Dërgjuani, Teodor Laqo, Vat Koreshi, Natasha Olakon, të një brezit tjerë përveç këture, që për me, pak më parparanesh, ishte Glasgushi, Mitur Shkuteli, e tjerë, po edhe më andej, po, ishte Fishta, ishte Mjeta, ishte Migeni, që padrejtësish do njerë e haroj, është poeti, nga më të mëdhenj të anë dhe më modernë. Adoni të behem lupi pëlluma, më një pëllumpë të tani. Heso bat më tupi e vishem me pupla, e kthem pëllumpë nga një. Filoj të gugasë si pëllumbat gugasin, andej e këtej kuturu. Gugu mbi balkonin, gugu mbi pulazin, gugu në dritaret në nështrehet gugu. Adoni të behem pëllumbi pëllumba, më kini pëllumpë me gjithmend. T'ju qmendë guguja nga gusha me pupla, pastaj në mërzi të më vrisni në vend. Dritëra Agolli tashmë është klasik i letërsisë shqipe. Vendi i ti në historinë e letërsisë shqipe është i përcaktuar, si vend i rendit të parë, dhe ky vend është i stabilizuar. Dritëroi është një shkrimtar i veçantë, të cilin e çmojnë shumë si shkrimtar të rëndësishëm, si shkrimtar të madh studiosit e letërsisë. Por Dritëroi është shkrimtar të cilin njëkohësisht e duan lexuesit. Ne nga përvoja historiko-letrare e dimë se ka shkrimtar që janë të çmuar prej studiosëve të letërsisë, por nuk janë as të dashur prej lexuesve. Fjala vën janë shkrimtar të mëdhej, Marcel Prusti, James Joyce, William Faulkneri, por nuk janë as të lexuar dhe as të dashur prej lexuesve. Kemi shkrimtarë që janë shumë të dashur prej lexuesve, shkrimtarë të letërsisë argëtuese, të tilerave të ndryshëm, por nuk janë të çmuar në shkencën e letërsisë. Dritëroi hyn ndër ata shkrimtarë
që janë të çmuar në shkencë, në letërsisë dhe janë të dashur prej lexuesve. Më pasani, Flaubert, Tolstoi, Thomas Mann, Marquesi, Albert Camus e të tjerë. Zoto sigurisht që ka parasysh kryesisht Kadaren dhe Agolin, kur në parathënje në nënvizon. Shqipëria nafton në dasmën e saj të gjakut. Ajo në tregon martesën e sforcuar të saj me Islamin, me Bejlere Agalar, me vëndet ku emigruan dhe me pushtuosit e huaj, po gjithashtu, ndeshjen e ashpër për të kohëve moderne me ato antike. Por nga këto kohë antike, me gjitha ta ata nuk mohojnë traditat më të pastra dhe më fisnike. Ajo është, edhe ngelet Shqipëria e legendave, e historive prallore, vëndi i besës dhe i ligjit të shenjtë, traditat më të pastra dhe më fisnike. Ajo është, edhe ngelet Shqipëria e legendave, e historive prallore, vëndi i besës dhe i ligjit të shenjtë mikpritjes. Mirë se ardhe, Shaban. Mirë se t'i gjetëm. Dialog shiri fare. Këtë kemi më të ri. Po, si po. Si ke qenë dhe shëndet? I ri, ta zhenjë, domate e shtrypë fare. Studiuesi Shaban Sinani e ka sot një shkak të fort për të vizituar Agollët. Pas shumë kërkimesh, a ime në fund ka zbuluar diçka. Jo, këtu ka një gjë që besoj se do t'ju pëlqejë. Para disa vitesh kam lexuar në një intervistë tuaj edhe më ka ardhur shumë keq kur kam gjetur në tekst që juve ju mungon dorëshkrimi i dramës Ballad për një grua. Bile kujtoja që mungon edhe Mosha e Bardh. Po, të dyja më thuaj. Po Mosha e Bardh unë kam gjetur tekst të botuar për Prishtinës dhe Prishtinë. Po, se u botua këtu, po u bë këtu ndalu. Kartone. Po, u bë karton. Dhe një çudi tjetër që lidhet me Moshën e Bardh është që është në bibliotekën e Kongresit Amerikan. Duke e ditur që kjo Ballad për një grua ka qenë vënë edhe në Fier, u përpoqa të gjej kush kanë qenë njerëzit që kanë luajtur role. Këtu kam tekstin e plot të dramës. Unë nuk po e zgjas, po e jap juve, po ju adhurosh një gjë që do shkrimi që njerëzit dashur, ju e keni thënë diku që do shkrimi ka shpirt. Faleminderit që unë nuk e kam fare të dorëshkrim. Bilja sa të qëfarë kanë dhenë, se kjo është e plotë, tu kanë bërë... Tu është e plotë. është e plotë, është me... Ma merë të mendje që të gjende e. Sa të jekë zorë. Faleminderit. Zorë. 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 Qona. Zorë. Që janë... Si kur të rëzohet në malë kjo avion, ku unë udhëtoj nga Greqia, askush se mbaron fletorkën për gjysmë me vjershat e mia. Atë do të hapë sa dia e mjerë, pa dashur ashtu kotë së koti. Mbi vjershin e lenë për gjysmë do bjerë, e nëzehta pikës e loti. Pastaj do të nëzjerë nga qanta shaminë, e vetme në dhomë, fletorkën do mbyllë me një pshërtimë, i shkreti, i linte gjerat për gjysmë gjithmonë. A, jam i Zotit të mbajnë e titull të tillë, apo... Kushe një e dritërojnë? E di se e gjithmonë ka dëshirë të pohoj se është ateist. Por në ditën kur ai merr titullin doktor honoris causa nga Universiteti Fanoli në Korçë, me ato që thot, të bën të besosh se si djalë i rritur në një familje bektashish, një lloj si Naim Frashëri, ai ka qenë dhe ngelet një panteist. Të kthehem në një materie tjetër. Mund të kthehem në një krim apo pas krimit pastaj bëhem flutur. Rahat se di si mund t'i kem të kaltër apo të bardhën, por shush materia, asgjë nuk pump, vetëm transformohet, ka të një
kjo që unë kam shumë poezi për pleqerinë, për vdekjen, po edhe për lindjen kam. Rjes edhe nga kjo anë, nga ky ngacmim, që do të them, kur mediton për vdekjen, shikon edhe pas, qëfar kam bërë unë që po vdes? Kam lënë ndo një gjurmë, kam lënë një histori. Unë nuk jam trim këshu, trim që të pelenam me gjera qofte në luftra. Po edhe frikacak nuk jam. Unë e shikoj vdekjen si Lavoisier, apo jo. Gjdo gje në botë lind edhe gjdo gje vdes. Kohë më vonë, andofta më shumë, kur të ketë bleruar një dardhë dhe kur lumi në prill të zbresë me shkumë, unë e di do vi me kalin e bardhë. Pare ush do shfaqem që spatët fat të më njihni, se disa nga ju vërtet u lindët më vonë, dhe të tjerët mbase se dinin që mes tyre jetoja diku në një dhomë. Dhe shkruaja librin e fundit të vështirin, korrigjuar radhë më radhë, unë e di, do vi kur ju të notoni me zgjumit, mos haroni, do vi me kalin e bardhë. Gëzojmë shumë. U dhe më. Falemderi. Falemderi. Pelenës, vajzëve. E ma unë... Jam i vjetër shumë. Ajde. Si a ti vjetër shumë? Të jesh mërzitur shumë, në raftë librave kërko, atje i fshehur do t'je mu, në ndonjë fjalë, ndonjë shkronjë, mjafton që libri pak të heqesh, dhe unë do zbres do vi pas te, ti si digur me ma do t'qesh. Pasteje, do vi. Këtu sto tje, do jem largu, në toki të retur si të tje. Në kafene e preferume, nuk do më shohi kamarjerët, ti do trishtojsh atë, se s'do më kesh në dhomë të gjatë. Dhe kur
në gjam do vryje, do gjash merë.